Ndodhemi këtu pranë shkollës së Vasil Shantu, ku nëna Razia është gjithmonë duke shitur frutat e saj. Ajo sot do të na pres ne. Ne tani do ta takojmë. Ndonëse 72 vjeqe, Razia Stafa del çdo ditë prej më shumë se 20 vitesh në këtë vend për të shitur fruta, dikur mësuese gjuletërsie e shumë brezave. Sot, me një pension të ulët e ka të vështirë për të përballuar jetesën. Nëna Razia tregon se ka pasur jetesë të vështirë. Fëmirin e ka kaluar me zvarfërisë e skamjes, dërsa martesa me të shoqin nuk shkoj ashtu si shmendonte. Pasi dhuna sistematika u shtruar për tinda i saj dhe fëmijëve, u bë e padurueshme. Gjithçka u vështirësua më tepër kur vajza e madhe pësoi një aksident. Sa vite ke qeshe? Nuk më lini. Vallai ka gati 20 vjet po. 20 vjet. Fitoja, sfitoja, mi merrnin, unë nuk kisha ku të veja. Jetë e vështirë shumë të vështirë ka qenë jeta. Se kanë qenë mentaliteti, ka qenë ajo psikologjia, ato prindrit, unë i kam pas shumë punëtor, po punonin për të jam qeni, kam marru pedagogjiken në këtu, atje ishte një jetë shumë e zënë, neve në thoshin murgesha, këshulla pedagogjike. Në bashkëshotin si e njohur? Unë nuk jam njohur fare, po një shoqe ma bëri, me thonë të vërtetën, a ishte shumë i dhunë shumë ndaj fëmive, më deturun dhe fëmi dhe vetja ime, po ku të mbytësha, qatë të bëja, ku të shkoja, ekonomisë kisha, më pështetje jo, asë i gjë. Kanë dy vajza, atë që të thashë në Kanada, po që i kanë dohë një aksident jo vetë, po e kanë aksident të padashje, po, treket shumë shpejt, qikë. Që ka qenë tip në vrike, po edhe është bërë më keqë. Nën Razia, rëfeu jetën e saj si akademike dhe nostalgjin që ka pasur me nxënësit, sidomos për një klasë që ka qenë për të më e preferuara. Jeta arsimore nisi në një shkollë kolektiv, në një klasë kolektive, ishte në Selit e Malit quhet, shkollë i Thëndçin. Ishte mizerje, me kushtet vështira shumë, po një shumë si lësha me to, jo bëjnë e sport, jo bëjnë e gjë praktike, jo bëjnë e gjë këshu. Mi dhe shenë qafë, dhe më thonë më kishin si perëndi, kur i thonë. Si zëshë Razia nuk ka ma si vend, thoshi. Kujtoj një klasë, ishte e 4C, jo, kishte fëmi shumë të mirë, të formuar, të vlerësonin, punonin të tërë, na i 4-s, na i 5-s, kurse kur meri unë në i klasë, për shumë që kështë edhe në ishë shoqa ime, për shumë unë nuk ishë të rëhësha dhe të. Ajo të regoj se si kalon tani ditën, mes shqitis e frutave dhe gjirove në zonën e liqenit, ku shpesher është e vetme, pas i thosë se shoqëria ka turp të qëndroj me të. Vetëm i bëjtë gjdo gjë unë, se shoqet, ato kanë turp. Si një ishë mësuese gjuletërsie, që e ndelezon sistematikisht, ajo ka kritik për intelektuale që dalin e ekran apo shkruaj në shtyp, të cilës i pasaj bën gabime të theksuara gramatikore dhe leksikore. Rëfimin e përmbydhi me një mesazh për bashkëmoshatarët dhe të rinjtë e sotëm. Po ku shikoni gabime gramatikore, ju si mësuese ju vret syrin? Po. Po ma vret me një a, me një l, me një u për shembull. Bi fjala gjirokastra us us i thot i për shembull e thon shumë ta bësha ka me të mos e mendoni unë atë momente. Hiç, nuk me doj, po e adhem si me shaka. A ti do jesh nga Gjiro Kastra për mund, të ti e bo y në unë, e bo i, qesh. A keni një mesaj për bashkëmoshatarët tue dhe rinin e sotme? Kam, tjenë njërës për vetën e tyre. Dë më thënë, kjo është e mirë do të bëj, kjo është e keqe, nuk e bëjt keqen. Në Razia, prej një jetë, në ka mësuar dhe ka kontribuar për ne, kurse tani është radha jonë që të ndimojmë në Razien.